Trajneri kontares shqiptare të futbolit, Gjani Debjazi, e konsiderojnë ndeshjen miqësore të Samulkurës kundër Moldavis, një test të rëndësishëm për të kuptuar gjendjen e skuadrës para sfidave eliminatore të botërorit Brazil 2014, të cilat nisin në muajin shtator. I pyetur në lidhje me disa afrime të reja në grupin e kontares, Debjazi pohoi se synimi i tij ka qenë të shohë sa më shumë lojtarë, në mënyrë që të ketë një ide të plotë mbi se cilin futbollist kandidat të kontares. Mirpo tekniku italian i Kuqezive pohoi se ai e ka një ide mbi 22 lojtarë të cilët mund të shërbejnë kontares për takimet e fazës eliminatore të botërorit. Io ho delle idee in testa, ce le ho abbastanza chiare. Un kam një ide të qartë për lojtarët që mund të shërbejnë kontares. Kam në mendje një grup të zgjeruar tek rreth 34 futbollistë, tek të cilët do të mbështetemi gjatë fazës eliminatore. Sigurisht me kalimin e kohës, grupin do ta reduktojmë në 22 lojtarë gjatë fillimit të fazës eliminatore. Grupin të cilin do të tentojmë të shkojmë në Brazil 2014. Besoj se po punojmë mirë për të pasuruar organikën e lojtarëve, pavarësisht se disa do të jenë të përdorshëm e disa jo. Më duhet të them se fitoret që arritën në muajin maj, në miqësore, tashmë vlen vetëm për statistikë. Ndeshja që vlen janë ato që nisin në muajin shtator. Megjithatë, testi kundër Moldavis në Mukurën është i rëndësishëm për të kuptuar se ku jemi me përgatitjet tona. Ndërkohë, vënë në dieni në lidhje me skandalin e ndërprerjes së dritave në stadiumin Kemal Stafa, Debjazi u shpreh se kurrë më parë në karrierën e tij si trajner nuk ishte hasur një situatë të tillë, duke deklaruar se kjo është e turpshme e do të përbënte një skandal të madh nëse lajmi dilte për te Shqipërisë.